Miqtë e mi, në takimin tonë të sotëm dhe thashë edhe në fillim që do të kemi një mysafir shumë të veçantë. Po i themi veçantë nga se në Bombon kryesisht jemi mësuar të shohim njerëz të cilët i takojnë më shumë fushës së kulturës, shkencës e më pak do të thoja sportit. Mirë po kësaj radhe kemi një sportist ndër më të suksesshmit që kemi në historinë shqiptare dhe atë është teti veçantë sepse edhe sporti në cilin ai ka treguar suksese botërore është teti veçantë. Është fjala për kickboxerin Azem Aksutaj. Azem, faleminderit shumë që jeni sot. Ka pse mi mbrëmë ju përshëndes. Atëherë, unë thash që kickboxi është një sport shumë i veçantë, por unë do të shtoja që edhe ju jeni një mysafir shumë i veçantë dhe ne ndihemi shumë të nderuar që po e kemi në studio 14 herë kampionin botëror të kickboxit në gjitha kategoritë. Trofet nuk na i ke sjell gjithë se nuk do të na zënë te tavolina sot. Por unë do të flas pikrisht për trofet në fillim. Unë e di që secili prej tyre është i dashur për ty, siç thojmë një fjalë popullore, si nën, si fëmijët për nënën, por do doja të dija prej krejt këtyre trofeve që ke marrë në karrierën tënde vërtet të bujshme dhe shumë të suksesshme, cilin e ka më për qefi, cilin e donë më shumë azive? Më së shumti është ky, me cilin e rrita titullin për 14 herë kampion bote në Suedi Globe Arena, aty kishte shumë pak shqiptar, vetëm kundër 15.000, një shqiptar i ri kundër 15.000 suedezve dhe kur në kratova suedezin me flamur tonin edhe veç u shukat krejtë sala suni, kur kushisja dhe aty veç më shkajvaja dhe pata shumë gëzim të madhë. Tjetëri është nga Las Vegas, titulli Andit Hudve ka, tjetëri është i Vako Pro, të cilet edhe tash jenë të njoftën edhe në Kosovë. Pra ata e kumpru edhe këtë VMC, federatën më të forë që egzistën, që vjen nga Tajlanda. Mirë, Azem, kur i keni marrë këto trofe, por edhe të tjerët, më thuj, atë ka shku mendja tek Ajdialoshi i Deçanit, në ato vendet e bukra, në ato bjesht e bukra që ka Deçani, do të arrinte të kartë të sukseset të tila, të cilat nuk është që do të bënin të qaj vetëm ato, por unë do të them gjithë njeve që të kemi shiku nga lartë. Unë si fmi, babën e kom pas gjithë si punëtor, i thjesht në Zvicër, unë kam e ndëru gjithë me këta filmat e rockit, e kini parasysh, kunder rusve, kam paramendu imer, gjithë e kom pas si ender të prezentoj shtetin tonë, edhe të bona njëherë kampion bote, edhe ajo ender u plëcu. Ishte që e vërdet e burkur? Edhe natyrisht që e vërdet e burkur, pas taj u buodh si një hobi imi, tash është edhe zyrtarisht pune imja që t'ju shtroj të rritë edhe t'i vitë këthena në Kosovë edhe t'ja u hapje rrugët shqiptarve cilët janë punëtorë dhe punëtojnë si kur të marim Shpedim Ametej cili vetëm në Kosovë bo kampion bote edhe shumë tjerë. E që po besojmë që shumë shpejt Shpedimi do të vazhdoj të jetë hapave të mësusit të ti? Ashtu ashtë, eksistën mundësia masi ju t'ka shë mirë po më pritë nisi këthena në Kosovë edhe Shpedimi t'ja hapje rrugët jashtë të ta kalon botën, sepse në Kosovë, vetëm në Kosovë është shumë fështirë që depërtoj, po pasi u bu Kosovë a shtetë, me disa ndihma, mendoj që do të depërtojmë shpejt edhe ta shkelim botën, si individ jemi shqiptarët, jemi matë fortit në botë, mësë t'i përmendim, ta smuja s'mi përmend, sa vajzat bukra që këndojnë, sa sportista, si në boks, si Luan Kasniqi, Ilie Latifi, shumë tjerë në ashtisën prejke nëse t'i harojë si s'ko ku t'i përmenë. Kjo është e pa mundur një shtetë as 2 milion medalë tonë këj sportisti i Kosovës me deportu botën. E kemë rinin më atë mirë, jo më këtë po i manisim që të gjithë. Po du me mbetë edhe pak tek fëmiria e Azemit, me që përbojmë një, të themi një retrospektiv të asaj kohë. Qka kujtoni më shumë prej fëmiris tuaj, Azem? Prej gjërave që t'ka lidh më pas me pasionin që ke pasi për këtë loj sporti, duke qenë se the që ke pa filmat të tilë në cilët gjithmonë humbës ka qenë rosët e kjo nështë da ka gacmu edhe më shumë. Si thëm, nga Deçani, si kur ishim për para në pjeshkët e ne emon, jem rritur, t'u i pa këta filmat, gjithë kemi konë zemërnika, kemi punu shumë, kemi qenë edhe punëtorë të mirë,
gjithë kemi pas një ëndër, sikur thash edhe më herët që të bëhem kampiona. Kemi ushtru fëmia, më kujtohet në shkollë, në shkollën e Rëznici, cilën e pa me filmin dokumentari, cili u shfaq në kinemat e Europe's Being Awesome, edhe tash është edhe në Instagram. Black Eagle. Dhe Black Eagle, edhe e pat ju në filmin si çfarë ndjenja është pata kur hyra në klasën time, kur isha në klasën e parë deri në klasën e 8. Ato janë gjëra të prekshme si të thënë. Unë them që në fuqinë tënde ka ndikuar shumë edhe vendi në cilin jeri, sepse Deçani dhe fshatrat e Deçanit kanë njërën prej natyra më të bukur. Unë kam pasur mundësi me i pa bjeshtë e Deçanit nga afër dhe ndoshta prej aty ka filluar gjithë kjo fuqi që ke. Nuk e di, Dugaxhinin, jemi rritur edhe në bjeshtë, kemi punëtor, jemi gjithë zemërnika, kem qef me konë gjithë partë, në të rrështë që gjithë tonë shqiptarët kanë qef me konë partë, po kjo donë shumë punë ndanë, edhe kjo nuk isha rritë, të ashtin ashti ma qetë atë pyti, nuk isha mujtë në kur me rritë, si kur t'isha Zvicran, apo Svedez, apo ku të bimë italian. Po, shkon Zvicër Azemi, Azemi shkon Zvicër. Më thuaj, cili është momenti që ka bërë këtisën më të madhe në jetën Azemit? Unë po besoj që është momenti kur ti ke vendosë me marrë me këtë sport. Qysh ka fillu gjithë qka? Kjo ka qenë fatë, si ju thashtë dhe maherët, ishte për mu ishte një ender që të marrë pjesë në lojrat botërore. Sepse na jemi sjetë, si thëtë jo, jemi shumë të fort, edhe ishte për mu një ender që të marrë pjesë një garë botërore. Filova një trening thjesht, si kur tishte judo, apo karate, apo kickbox, kisha mbetër aty. Fati, një shkollë në Vindërtur, u ofrova edhe në një bodrum aty, edhe ndiva vetin si kur Blood Sport, këtë filmin e Rockit, edhe ja filova aty treningit, pas 3 vjetëve u bona kampion botë, Europë, edhe mora atë shkollën, edhe ajo shkollë ma financoj tërë karjerën. Me të cilën karjerë boksova, si të thëmë, 20 herë në Las Vegas, 20 herë në Tokio, e kërkova botën. Dhe ke pas përvoja tjerë zakonshme? Natyrisht që është krejtësi për një shqiptarë, të ishe kultura ndryshme, në 3-4 kontinente tjerë për një shqiptarë, shumë thjeshtë, të thëmë nga Kosova, po shtetë, po ku zhëpandim në kur kujnis, me punë dhe ta. Thjesht me angazhimin edhe në vullnetin e hekur të ndo të thëja. Ashtu është. Mirë, arritjet e veçanta, trofet të cilë ti ke marur, kërkojnë pun të më tha. Përmende fillime që ka qenë një shkolla e që ka financu kretë këtë pun, po i themi pun kushtimesht mund të Azemit, më thuaj si kretë karjera. Po i bëjë këtu pytje sepse e dim që jo nuk e ke pas rrugën të shtruara me lule ose me njerë që të kanë duar të rokit veç vazhdo të se këtu në ke. Sot është për sportista tona, po që janë jashtë shumë alet dhe përtoj sepse është interneti, është Facebook, Instagram e tjera tjera. Atëherë ka qenë ma fështirë sepse s'ka pas internet, nuk kemi pas menagjerat fort, nuk kemi pas edhe financat mirë, nuk ka pas shqiptar shumë të shkollu më jashtë që të kanë financu, për mu ka qenë shumë fështirë që të financoj edhe karierën, përshemull, kush më dhonë, përshemull mu 5.000 euro ose 10.000 euro që të jetoj në Tajlandën. Unë kom jetu përshemull si 17-qarë e kam financu një bilet ose një hotel që të jetoj në Tajlandë dhe të mësoj këtë sport VMC edhe në fundë të kurë shfitore, ka qenë shumë shtirë, po këthena për masja ka vleje, sepse ta shkua ma e mirë. Ka ndry shumë gjerë. Mu i me thonë është si kur një doktor titull, ose titull i doktorit, ose ku ta dione, është në regullë, jëmë shumë i knasion. Mirë, më thuj, cili ka qenë gëzimi ytë më i madhë gjatë kësaj kohë? Para emisionit përmende një detaj shumë të rëndësishme dhe diçka shumë të vlefshme që në fakt më emocionaj edhe mua. Ne kemi folë shumë në këtë mëronë në mandë. Ka qenë koha kur ne ishim veshtypër, ishim një popë që po kërkanë një këtë. Këtë po du me undarë, sepse pëthe që ajo kohë ka qenë gëzimit mëjtë. Për mu ka qenë shumë fështirë edhe ka qenë ndjenja të ndryshme, sepse në atë kohë, si Deçanit, kemi bo demonstrata, kemi dalë, kemi fillu luften, me s'folim për u që ke për tjera, kemi fillu luften, atër jemi shtyp nga Serbët. E knatësia maj modha ka qenë kur NATO e bombardoj Serbinë edhe hyna në tokën e lirë. Edhe kur hyna në tokën e lirë, erdhëm edhe bom në stadium, kampionatin botëror këtë titullet VKA,
në stadion mi mbushën 20.000 shikues. Ajo ka qenë shumë ushqim për fëmijët tonë, për sportistat tonë, cilët e kanë pa atëherë, edhe sepse s'ka pas internet, e kanë pa atëherë, e kanë pa se edhe një shqiptar mundet me arritë botë kampion bote. Një fjalë i Rokit që thotë kur e fiton kundër Rusit, thot, unë e muj me ndru vetën, Rusve ju thot, ju mundi me ndru. Nëse ne ndruhemi, atëherë mundet me ndru edhe krejt bota. Ajo ka qenë fjala më magjike që du të thëmë, nëse bëj edhe një meq për fundimtar, si krejt bota do du të me ndru, duhet ma shumë, ma pak politikë, ma shumë sport, tjera, tjera. Dhe pse s'muj me ndru shumë, e këmë bëha të temë. Në thuj, a ke pas në një meq me Rusë? Këmë pas me Rusë të në Karajev, i cili u zgjallë meqi ma i fort në tokën e Amerikës. Në vitit në doket 2006, kundë Rusë të në Karajev. E kujtoj e Rokin atë kohë? Si jo, gruja ishte në publikum, gruja Rokit i ka thonë Rokit, që, ajo ka qenë film, dhe më thonë ajo thëjke wake up, anglisht, shte auf, gruja e me më thëjke mum e komni, rri me së qo, dërzoa, dhe më thonë, kjo ka qenë real, e ajo filmi është film, jënë krahazu, për shemull edhe me filmi George Clooney, cili o lujt në Bellagio, kam qenë disa herë, për një shqiptar është punë e madhe të shkojsh disa herë në Las Vegas. Asë, si nuk diskutohet që po. Êshtë edhe knatësi, për shemë mund të kërkojsh botën, edhe të valon flamurë i onë, për shemë mund të sikurtash, si po valon në krejt botë. Mbi gjitha nga ke prezentu kulturën edhe shpirtin luftara këtë shqiptarëve, cilët ju mjaftan mjë dhe një mundësi, për mjë dëshmu të gjithve që... Bashkë kjo ka qenë endre ema të jarës këtë punë edhe me në fund i arreti mi murem tana titujt edhe tash titujt ta i këm pru në Kosovë të s'më mduhen mo se këm po si muzeum aty në trening të hemin ata si kanë hup këta titujt mundën veç hymi me pagu marrë mi pa e bukur është kjo mirë, po që ndrani në vendlingje më thani, kur veni në Kosovë si ju shohin njerëzit unë e thash që juve që po na dëshmoni po dëshmoni botës talentin edhe fuqin e shqiptarve ju kemi si loj idolë për më duket pak me ju thonë. Ashtu, dilet ashtu vënova, pak i thëshin taksistit, ku jem, a zem, dytë, një, veç për para atje dhe shkoj për para, po atë fatësis në nëzvun policie dhe u gotë në pak me katër me kera dhe jela arrita qëllim. Halam njohin, tash kanë ndryshu gjeratat, po tri tash pasi u dalë interneti e tjera, tjera, është knatësi, kur të këthena që të njohin dhe të jepin respekt madhë, si gjepë. E është në mësej me rritu. Po te më thuj, si është i kanë vendlinjes pas kash vite që ke pasur në mërgjem? E the ke shëtit krit kontinentet e botës, ke taku njerës të ndryshme, kultura ndryshme, ke pas eksperiencat të jash zakonshme. Që shpeshe Kosovën? Kosovën përmënon amik, politikës, edhe mënajt. Kosovë është shumë mirë, për mu është knatësi këj vetë pas 20 vjetëve e shlirume, është knatësi, fëmijët tonë shkolloheni, me së folim për gjera cilat të kanë ndodhë, mundet me konë më mirë, është knatësi t'jesh një vend, sepse unë jëmë 75, unë jëmë rritë për shemull dhe 2-13 vjeqari, me rritë të kupumi në atë kohë, ka qenë kohë ma e fështirë, ku nuk kemi gucu asë në shkollë, me shku edhe imi u rrejtë shumë pej serve. Edhe tash është natyrës që është knatësi, të rritë nuk e dinë, po për neve, për gjenerata tonë është shumë prekshme me hini shtetë lirë, si kërune i cili jetoj jashtë. E kujtonë momentin kur kjo ardhë për e parë në Kosovën e li? E kujtoj ishim... Për mëndi që keni pas edhe një meshtë? E kemi pas në 2000-ën e kemi organizu kampionatin botor oficial VK për titullin në stadion, aty nuk arriti aeroplani, puna mjegë, dhe sërë zakonisht ka mjegë në aeroport edhe shtrypin Tiran, qka kemi hekë, në për qatë thanë, në për Macedoni e medalë, mëndzi e medalë, edhe veqëm kur hina, me në vë thash, kjo tokë e lirë, veqëm shkoj, edhe ishte prekshëm, me hinë në shtetë lira, mas një luftët madhe. Këto ishë ndjenjët ma kryesore. Ma të mdojët. Ma të mdojëja. Mirë. A i dashë më emocionove edhe mua, mirë. Nuk ditë i e gjenerate, e mja të rritë nuk mundën me ditë të ndjenja me të ishë në shtetë të vjetë cilit kemi luftu shumë, po ka qenë ka cje ma, dhe pra ta e arrita titlin edhe fitova titlin edhe fillun edhe tjerë të ashti me këto federata edhe mirë jënë të punu në Kosovë, mirë është të shku puna më ndajtë. Nuk është gjithë shka zesi, po mundohet, prezentohet kove të fundit, mirë.
Tani Azimi, çfarë është duke bërë? Unë i kom disa shkolla, kam brendën temish, e furnizoj, për shembull, mund me furnizoj krejt, jo vetëm Kosovën, po krejt Europën me brand temin, Bing Azim, pasi dul filmi, në kinema, i filmi jep i fond madhe, Zvicër jep i ma shumë se 1 milion euro për atë filmin, që ishte në kinema, këtë film mendoj që do të përtrihet prapë në për festivalet ndryshme dhe të shofim se sa vështirë ka qenë në vitet e 90-ta për një shqiptar për të arritur ka shumë. Mirë, sukseset, unë besoj që nuk do të mungojnë edhe në këtë fushë që tashmë është të themi një loj biznesi, por edhe trofejt dhe gjithë rukëtimi që ke pas, unë them që janë ledzimi të eksimësimi më i mirë që na mundemi me ju apë trive tonë, të cilët kanë ndër të bënë kickboxer, të bënë karatist, judist, loj-loj sporter që mund të shtruan. Cila kishë me qenë porosia e Zimit për krejta ata që po na shikojnë, e di që janë të shumët dhe shumë për i tyre të kanë i dalë? Në tërësht që nësi jëmë doktor, i kësha thonë më botë në doktor, ta që jëmë kampion botë, nuk i thonë tonë më botë kampione, po se cilin lami duhet shumë punë, duhet shumë punë. Unë e për mua rritë më botë kampion në Zvicre, Europo, zë botë, o duftë shumë me punu, o duftë teper. Unë e nuk kam qenë edhe qaqë talent, po qaqë që më konë, nuk du që shtë i thonë me si Ronaldo, si nuk është qaqë talent, por i më konë i vendost. Besesen, që shme thonë i fjallë Shqipe, i vendost edhe i fiksuar, i fiksuar në këtë sport edhe kom ushtru ditë e natë për të arritë këtë punë edhe t'ullë në aftu edhe t'i prezentoj para fëmijëve tonë, para Kosovës t'i prezentoj titujt e ndryshme, 14 herë kam bjën botë edhe që të thomë si në kategoritë mesme nuk ka pas njerin botë që më poshtë. Edhe që ne... është knatësi. Jemi mëse të lundur që ke korër gjitha këto suksese dhe po të shumë shumë sukses tani në punën e rej në këtë të themi këtë nismën që ti ke marë që Azimit mos jetë thjesht një figur e rëndësishme e kickboxit. Ashtu është me rëndësi sportiste që arritin ka shumë të mirën me bizneset ndryshme, online shope. Kjetë shumë i sukses shumë edhe në këtë punë. Sukses shumë, jo për shembull kuta dione edhe tjetë edhe sepse në Zvicër mirën a shumë e prevencionet ndryshme, prevencionet ndryshme, shkollat i furnizoj me material, i mësojnë zenë se cilët jënë kanë probleme, mësë që jepim të mjeve Ritalina e tjera, mësë shkojnë të mjit për shemull mësë se sot mësë internetit, mësë tablet, së është pak fështirë. Edhe atë punë e bëjene, edhe atë punë kam dëshirë të angazhohna për ata dhe ju marë të angazhohna dhe në Kosovë. Që do të thotë edhe fëmijët e Kosovës kanë me pas mundësi me përfitu prej eksperiencës të Azimit. Ajo është ideja ime. Azim, po të falenderoj shumë për kohën që ke gjetë sot për ne. E di që kur vini në vend lindje, i keni ditët e numruar edhe këto ditë siguriku në sahabë në bjullësyt. Kështë që shumë falenderit për krejtë këtë rëfim që ke si jelë sot në bombon. Falenderit për juve, shumë falenderit. Mirë më ishtemi, pra, ishte një ndërë dhe privilegjë vërtet i madhë që në studio do kemi 14 herë kampionatin botëror të kickboxit Azim Aksutaj. Ju marët më shumë detaje rreth jetës të ti, karjerës të ti të bushme, por edhe projekteve të cilat për fatë mirë po përfshin edhe fëmijët e Kosovës.